Për shëndetje mes dhe ndekës të kanalit, kuzhina djalit. Ajde po vazhdojmë që tash po e mbëlsujmë. Për festat e fund vitit në kanë afru, tavolina duhet me qenë edhe me mbëlsira. Kështu qëtë, sot duhet me përgatit një recetë shumë të thjesht. Papjekje që është me keksat e blumë, qokolad. Këtu kanë 200 ml ujë. Hedhëm në një ftigan. Po ashtu dhe 100 gram sheqer. Do më thonë, produkte i kaltojnë gjatë pregaditjes. Edhe e përzijem, dheri sa ta tretim sheqerën mirë. O shumë e thjesht, shumë e shpejt, shumë e shishme, provojni. Ose bëhet si mini kështu, ja themi ashtu, ose mundojmë edhe në forma prehen si dëshironi ju. Tash ju tregoj kur të bojmë. Tash këtu hedhim 60 gram gjallë. Edhe i shkrijem. Edhe dalë. Duhon gjallë pa hidhet për arsye që ti ngrim keksa tani kur të ftofen pak. Për atë arsye është gjallë pa gjithmonë. Po ashtu edhe ka pak shije në vetë. Varet se si e blejnë, unë e marrë ma të shtrejten sepse dihet është një buter gallë të thiret. Kushton 2 euro një copë kushton 250 gramsh. Po ja vlenë sepse është shumë shumë. Do mos baklavat me to shkrihen. Edhe çokoladë 100 deri 150 gram mundeni pa problem. Edhe ja. Tash vazhdojmë me shkrinjë të gjitha bashk. I ndalim pak nga zjarri. Vetëm të lëmë me nxehtësi, mos të lëmë që të vlojnë. Edhe shkrim mirë dhe i përzim dhe i lëmë që të ftofen, jo të nxehta shumë, për një 10 minuta i lëmë që të ftofet. Komplet kjo masa. Sepse na bohen themi një qulla, shtu i themi. Kështu që e lem pak që të ftofe, dhe të më pak. E ndalim, dhe e lem kështu, e përzije i mirë. Edhe këtu kam 350-400 gram mundeni, unë i kom hedhë 350 gram. E keksa të bluar. Kikirik pak të bluar, po apo mundeni edhe arra të bluara, është edhe me mirë. Tash këtu mosa, apo fillin e u kaftof. Këtu kanë të psien që kom e qitë të torten, edhe pak vaj e kom. Edhe e lymë këtë pjesën anash, mirë, që të na mundësën shkapjen tani. Dhe të na dali sa ma e mirë. Vete me lyhe mirë. Kështu. Dhe vazhdojmë me keksat, po ashtu hedhim dhe kikirike. Dhe shtojmë fillin. E kështu. Dhe vazhdojmë e bëjmë në një masë të trash. Vetëm duhet ta përzijem mirë. Përzijen mirë. Ta themi ta rrasim kështu mirë brumin. Tash tu kam tepsije.
Dhe hedhim. Ja, kështu. Na u ka bo një mos shumë, shumë. E mosa, ja. Kësë lojë. Dhe e shtrim. Unë për shtrim e dorë. Nuk besoj që mërziteni nga kja që për bëj, por e bëj qysh me pëlqen. Vetëm duhet mirë në të gjitha anët që mos ta lëm një pjesë shumë të madhe, një pjesë shumë të ulët. Ja. Tash vazhdoj me një çokolad që do t'ja hedhim sipër. Apo edhe Nutella mundeni, shkon shumë. Tash këtu kam pak ujë, kam 100 gram çokolad, një gotë të çajit qumsht. Tash hedhim gjalpën. Hedhim dhe qumshtin. Dhe i përzihem prap, deri sa të na shkrihen mirë. Tash, pasi që e kemi bo, ja, e hedhim këtu. Tani të këshyru ma këna bona i senë. O shumë e shpejt, shumë, shumë e thjesht, që do mos nëse keni femi, ju lypin embelsira, është një ide shumë e shpejt që me bo. Kështu. Shkepim në të gjitha anët. Kështu. Ta shëndreqim dhe me dorë pak. Edhe fusim ne frigorifer për 30 minuta apo 1 orë dhe është e gatshme. Dhe ja, tash si është bërë, ja. Shumë, shumë e bukur po duket, unë pak sipër i kam hedhë kokos, si pas dëshires. Dhe duket shumë, shumë e mirë, tash të këqyrë më shia. Edhe që tash po e prejmë, një copë, po e provojmë a na ka dalë në qyshë. Edhe ja. Kjo ishte një torte, si që po shifet nga ka dalë shumë e mirë. Ja. Faleminderit shumë, mos harroni bëni subscribe kuzhina djalit, për ma shumë receta, deri në recetën e radhës mirë mbeqi.